Jemi këtu me kryeministrin Abdullah Hoti, i cili sapo doli nga takimet në shtëpinë e Bardhpra dhe pa humbur kohë, po fillojmë nga pyetjet. Na flisni pak për marrëveshjen që u nënshkrua dhe gjithashtu outsekën tema të tjera, sidomos politike në këtë takim. Në që është një ditë e madhe, shumë e rëndësishme për Kosovën dhe për regionin. Marrëveshja ka të bëjë me normalizimin e marrëdhënieve ekonomike në mes të dy vendeve dhe me mbështetje të projekteve të mëdha infrastrukturore që i lidhin me mirë ekonomitë të dy vendeve, që krijojnë qasin më të mirë në regionet dhe në Evropë dhe që krijojnë qindra mira vende të reja të punës me të dy vendet edhe për te të dy vendeve në mbarë regionu. Në dëshërit të falenderoj administratën amerikane për mbështetjen e fuqishme. Një lajmë shumë i mirë për Kosovën, së është pjesë marveshë, së në tani sa po kreva diskutimet e nevojshme, ne presim të marim shpejt, njohjen nga Izraeli, edhe të vendosim marrëdhëniet shpejt, diplomatike edhe bashkëpunimin ekonomik në mes e dy vendon. Besoj që kjo është një arritje shumë e madhe, me ndimin e shtetet dhe bashkuarat të Amerikës, në këtë shtepi të e për të rëndësishme të shajt për Kosovën edhe për Shqiptarët, jenë arritur gjithmonë marrëveshjet të mira dhe kësaj radhe. Marrëveshja i hap rrugë normalizimit të plot të marrëdhënieve në mes të Kosovës edhe Serbisë, deri tek njohja reciproke. Por kjo është qasja që ne kemi ndjekur dhe që na është kërkuar nga presidenti Trump edhe nga ekipi i tij. I shkëlqyeshëm që kanë shtypur para këtë marrëveshje. Kur thoni që i hap rrugë, atëherë çfarë është ndryshe në anën politike sot që nuk ishte atje? Dhe çfarë u bë lidhur me temat e diskutuara atje për njohjen e ndërsjellë? Pak më konkretisht, më thënë, si do ta interpretoni këtë afrim me një hap më sot është hapi i parë drejt normalizimit të marrëdhënieve ekonomike edhe drejt marrëveshjes finale. Kjo sodit nuk është marrëveshje finale mes Kosovës dhe Serbisë. Është një marrëveshje për bashkëpunim ekonomik, për normalizim të marrëdhënieve ekonomike në mes të dy vendeve, por unë e shoh dhe gjithë ne bashkë e shohim si një hap të madh, shumë duke përafru marrëveshjen finale që është njohja reciproke. Unë e thash edhe publikisht këtë çështje, për neve kjo nuk kupton një arritje të madhe drejt finalizimit të marrëveshjes. Çfarë ndodhi me atë pikën që bën të fjalë për njohjen e ndërsjellë? U la për një kohë të mëpasshme, si do të vazhdojnë bisedimet? Bisedimet do të vazhdojnë sigurisht, unë të hënën do të jem në Bruxelles, prapë në takim me presidentin Vučić për të diskutuar për arritjen e marrëveshjes përfundimtare për njohje. Ju falenderit juve. Faleminderit që ishit këtu me ne.